يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله. أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده عليه الصلاة والسلام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه أما بعد. Allahu do gjelale falenderojmë me mira ti qdo herë kërkojmë, dërgojmë salavatë të sëtë mbi pejgamber Mustafa sallallahu alaihi wasallam të amirë në shokë dhe mbi gjithë besimtarë që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të ndërua vëse ëndër njeriu në këtë botë, ambicie, synimi i tij është që çdo herë ai të shtoj pasurinë, të shtoj këto të mira për çfarë ai mendon se në to është lumturia e tij në këtë jetë. Kjo është e natyrshme me njeriu. Kella dhe të hibun e male u bën gjemma. Allah dhe thët, ju e dëni pasurinë në shumë. Kella, bel të hibun e male u bën gjemma. Ju e dëni pasurinë në shumë dhe e shdo herë orvatën e dhe të ndoni të thët që këtë pasurinë të ashtoni të gëmullan. Pra kjo qenë ka natyrë e njeriu për të pasë shdo herë pasuri, por jo vetëm për pasë, por edhe për të grumbulluar pasuri. Por jo shdo herë grumbullimi pasuri, shkimi i saj, e për njeriu të lumtë. Sot shpesh herë ne veshtromi pyetje, a thu babë, pse s'del rroga jo? A thu babë dhe të thotë ku shkojmë pare? Pse dhe të thotë gjanën për cilat neve mendojmë që janë pasuri, do të thotë nuk jemi duke e ndirë jeshien, shien e tyre. Apo thonë më mirë, do të thotë nuk jemi të e pa bereqetin në pasuri, në jetën, në kohën, në fëmijë, në shpinën, në gjithë shka, do të thotë në jetën të. Pekresh do të thotë sëtë, është fjala, tema do të thotë e jona dhe asaj që quhet bereqet. Qëfar është bereqeti? Që duhet të kuptoj besimtari bereqetin, si duhet të bëmi jetën tonë bereqetshëm, dhe ku duhet ne të kërkojmë bereqetin. Fjala bereke në gjuhën arabe, e që ne do të thomi bereqet, do të thotë shtim edhe rritin. Shtim edhe rritin në aspektin gjusot. Kjo pra është përmban do të thotë në vetën shumë dërmëtonit në dha, ku ku ajo është një vlerë kuptimore dhe ndjenjë pozitive që e ndjenjë një ju, dhe dhe në gjithë shka që e dhe në pasurin, në vlarë, në shpek, në kohë, në gjithë shka të dhe që e ka një ndjenjë pozitive që një ju e shetë. Pasaj për të hëtuar bereqetën, djetarët e kanë definuar dhe kështë kuptime pra mbi bereqetën. Disa kanë thënë se është zbritje nga qije dhe dhe. Tjera thonë se nëse zbret në të pakten, e shtëna. Nëse zbret në të pakten, e shtëna. Nëse zbret në shumëtën, e bënd të dobishme. Qoftë pasuri, apo gjithë shka tjetër. Më dështia e frytit bereqetit është, sepse njeriu atë gjë të cilën zbret bereqetit Zotit, e shfrytëzon çdo herë në adhurim dhe për të afruar të Allahu Xhelel Xhelaluhu. Bereqeti është një ushtri prej ushtrive të Allahu, zbret në atë zemër e cila e kërkon dhe të njëjtën kohë meriton për zbrit mbi të. Bereqeti është një ndër faktor e lumturisë në këtë jetë dhe bereqeti është pa Zoti i adhuron ati që dhe. Kjo pra është disa ndër kuptimet e bereqeti. Por shtohet pyetja si tjetë jetëa ose si tjemi të bereqet që në jetë, njëtën tonë. Gjdo njëri pra e andronë dhe të
që nëse ka pasuri, pasuria e ti jetë e bereqetshëm. Nëse ka shtëpi, shtëpia e ti jetë e bereqetshëm dhe kështu më radhë. Pra, bereqeti nuk është diçka që shifët dhe thotë me sy. Ajo nuk është konkrete, nuk është diçka që ka. Ajo është diçka abstrakte, më shumë kuptimore. Por një të nkohë ti e ndjen dhe e shef rezultatin e saj një të ndonë. Kjo pra, është bereqeti. Pastaj si cilësi specifike bereqetit është se ajo nuk zbret në një gjatë veçantë. Dhe thotë nuk zbret vetëm bi pasuri, nuk zbret vetëm në vlarë, por ajo zbret në çdo gjatë të cilën të rrethon ty, pra në jetën, në jetën e kësaj bote. Gjana tjera që duhet të thotë i dim, se bereqetit dhe thotë fjala bereqe, është përmenë dhe thotë në Kur'an në shumë vendë. Ai është përmendur edhe në gjuhën e pejgamberëve të Zotit, ku pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam shpesh herë lutej për bereqet, për jetën e tij dhe për njerëzit që ai i takonte. Isa alaihi salam kur lut Zoti u tha: "O ja'alni mubarakan aina ma Zot, më bë mua të bereqetshëm kudo që jam. Kudo që zbresun o Zot, bëm të bereqetshëm me fjalët, me veprat, me sjelljet e mia, në momentin që njerëzit takohen, në të ndijen pra, në të morën reze nga bereqeti pra që Allahu e zbret dhe disa njerëz. Aje qëfar dhe thot, neve habit mi shpesher kur shomi gjatë historijës dhe kur shomi edhe në kohën mësot, se si ka mundësi disa njerëz pra në radhë partë djetarët, të mund të kam pas mundësi dhe thot në kohët e hershme, kur nuk ka egzistu as lapsi, e as kimiki, pra që sot ne shkruaj me ta, e as kompjuteri, e as instrumentet tjera, dhe thot, dhe si kam pasë mundësia të njerës të shkruaj, dhe thot, ka të shumë libra. Vetëm imam në uvi, rahim e Allah, një ndër djetarët, në cili nuk ka jetu më shumë se 20 vite. 20 vite. Dhe thot, librat i ti, që i ka i sot, i kanë logari që nëse bomi një kalkulim të leti, i bje që gjithë dhe të thot, a i ka shkru një libra. Përshka këtë dhëtë mansisë dhe shtimit libra që ka e. Marmi dhe dhëtë Ibn Khaimin, Rahimullah, vetëm Zadul Maad e shkru një Ibn Khaimi, duke ulltuar prej Damaskut në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e sot libri ti është 5 vëllime. E shkruan dhe dhëtë këtë libra, ku përshkruan gjithë shka nga jetë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke mos pas asë një referencë t'i kthehet dhe thot, dhe një libër tjetër. Pikrish është bereqeti që Zoti u ka dhënë këtyre njerëzve në kohë edhe në detyri. Pastaj njerëz të cilët shpesh i shohim ne çysh dhurojnë nga pasuria e tyre dhe ne habitemi. Por pikrish është sekreti e gjithë kësaj është se pasuria dhe atë çfarë ai vepron është që Zoti e ka begatuar dhe i ka dhënë bereqet. Pra ato vije të thot nana Anas bin Malikut radiallahu anha të për nga mejri sallallahu aleyhi sallam dhe përdore e kishte Enesi, e kishte birin në Esan. Dhe të të i dërgumi Zotit, ja Enesi, ja i birin kjo është, së dhe tu t'i kjo do t'jetë shërptori ytë. Enesi pastaj rije dhe t'vite dhe i shërpen për nga mejri sallallahu aleyhi sallam. Ja si e dhujim, ja krymë punë dhe qëtë që i ka pasë. Por dhe thot dëshira e saj nuk ka qenë kaqë. Që sa e menqme ka qenë, dhe të i dërgumi Zotit lëtë për luto për të. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasalam me të zorën e tij të ndershme, atë bereqetshëm mbi kokën e Enesit dhe lutën alayhi salatu wasalam o Zot, shtoja pasurinë fëmijët dhe duroj bereqet. Kjo ka qenë lutja që ka bërë pejgamberi sallallahu alayhi wasalam Enes radhiyallahu anhu i cili ka qenë shërtor tek pejgamberi sallallahu alayhi wasalam. Për praktikës pejgamberi alayhi salatu wasalam ishte që ai kur ishte të dy qifta të ri, që ishin posa të mardua, për nga vejnë sallallahu aleyhi sallam lute që Allah u t'i jebë bereqet në jetë. Pas e i tërguni sallallahu aleyhi sallam në gjithë sofrë që ulej, lute i për një kuqirin që Allah u t'i jebë bereqet. Allah u ashto bereqetin e kësa i shpije dhe kështu më ra. Shto të pykja ndër unë lëzër besimtar, cilat e nga të gjëra që mësë shumë t'i mjek, neve duhet të kërkomi bereqet. Nga kush, nga imadhe Allah dhe gjela, dhe një dhe në po, si duhet ne ka kuptomi bereqetin pikresh në këto gjera për cilët ne jemi tiru për të kërku bereqet. E para është jeta,
jeta jon. Në çfarë kemi ardhur në botë, pra kemi linë dhe derisa të vdesim do të thotë kjo quhet jetë. Duke i lutur Allahun xhel xhelaluhu që jeta jon të jetë e paraqitshme. Që Allahu të na jep një jetë. Nuk është në pyetje vitet çfarë jeton. Do thotë 70 apo 80 apo 100. Por është pikërisht do të sekreti tek drejtësia, tek drejtësia që Allahu xhel xhelaluhu na dhuron ne. Andaj ne sillim si shembull jetën në Sa'dit, Sa'd ibn Waqqas, radiallahu anhu, i cili kur e pranoi Islamin, ishte të thotë një djalë 30 vjeçar. Radiallahu anhu. Kur vdiq Sa'di, do thotë në Islam jetoi vetëm 6 vite. Ka pas do thotë 36 vjet. Kur ka vdek njëri pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë një fjalë që nuk e ka thonë për asnjë nga shokët e tij. Thotë i dërguar i Zotit me vdekjen e Sa'dit, është dridh arshi i Zotit sa. 6 vite në Islam, 6 vite vepër, do thotë e ka bërë që mu dridh arshi Allahu xhel xhelal. Dikujt mi dhon Zoti jetë edhe 360 vjet, do thotë se a shehari kërkosh. Ka vërejtje. 3600, kush problem? Pra të thot njëri i cili, dhe thot nuk ja shkavarin kush. Dikush dhe thot jetën pak, o bereqetin e madhë e ka atë shumë, sa që Allahu dhe gjelar përshkak sinceritetit që ti, dhe përshkak që a i zëhër e ka kërku një gjati që Zotit ta beratoj me bereqet, ta bëjt dhe thot begatë, e ka rritë të privilegjë. Si parametrë zëhër dhe rrugla zë besimtar, me shiku jetën tonë dhe sa Allahu ashtë të tonë bereqet a jo, provoj ti vetë. Shikoje dhe thot kohën më të madhe ku je duke kalu. E kalon kohën më të madhe dhe thot shërbim në Allahun xhele xhelaluhu dhe në atë çfarë thirr Zoti, apo e kalon kohën diku tjetër. Kjo është parametri, kjo është llogaria shumë e lehtë, që ti çdo natë ja bën vetë, ti unë edhe të tjerë. Ja bën me veten dhe thot, a kemi bereqet në ditën tonë, në jetën tonë, vetëm shikoj të thot gjatë ditës me çfarë punë jam. Nëse e marrë me punë të hajde, vyshme, dobishme, dije se jeta jote, dita jote ka qenë në bereqet. Dhe anën kundër nëse e marrë me punë dhe të liga, punë që nuk jashe hajde në aste, asë kusht jetë dije dhe të se dita jote nuk ka qenë nga di që Allahu ka zbrin bitar bereqet. Pre gjona tjera dhe të që është të të neve jemi thirur me lutë Allahu, është koha. Është pikrish dhe të koha, vakti, që sot shumica njës van kohë. Kur ti thuj, pse nuk vjen vizit, aja fillon a kanë, kohës po kanë. Pse nuk shumë me vizitu tjetërin, kohës po kanë. Apo vjen me ndimu të kanë, kohës po kanë. E njëta kohë është kjo, që ka egzistu të thot prej kur Zotit të thot, ka kriju për të si. Por pikrej sekretin shqipët, sepse ne, si duke të thot bereqeti kohës po në mund neme. Nga se për nga meri sallallahu aleyhi sallam, thot Allahu me bari, unë e ti, fi bukuria. Sepse për nga meri sallallahu aleyhi sallam, ka thon, o Zot, jepi bereqet umetit të më kur, herët ka thonë në gjës. A më sot kur, shumica njëzë, kur fillojnë, kur e fillojnë ditën e tyre, e fillojnë me drejtë. Koha bëhë të mdhejta, e fillojnë tash angazhime e ti, dhe sa për nëmberi sallallahu alai sallam, ka thonë lëpë në bereqetit, herët në gjës, herët, nëse dëmë me pa bereqet në ditën tënde, nëse dëmë me pas ko të mjaftushme, fillojnë punë të tua kry, kry qysh herët në gjës. Risko, është një ndërgjama të cilët ne e lutim Allahun xhel xhelaluhu që të na bekojë dhe të na jepë bereqet. Shpesh e pa pasuria e shumë të hollat e shumë të nuk janë ato çfarë njëri me bujnë të lumëtë, sepse e shikon nga njëherë se me mija dhe qindra euro kalojnë në produkt e ti, por ai nuk e din si ku shka. Shpesh e vet jemi protagonist gjanave, kur e shohmi se ende pa kalu mujtë dhe thotë rroga nuk dhe. Edhe nësa e rrogës që duhet me parametra dhe në të neve, për një familje, por ja që bereqeti shpesher hun dhe ne jemi nga ta të cilët në komi. Dituria është aja që cilën ne jemi të thirur, të lutim bereqet, të lutim të kalogjën e gjelarë që të nëndëroj bereqet për diturin, sepse çdo diturie e cila të afronte Zotin, është dituri pra e cila është e bereqet që me ka zbrit bereqetin, dhe çdo diturie e cila bohët e kundër ta, pra me të largu prej Zotit, ajo është dituri për cëllat njëriju nuk duhet pra, duhet të bje pishmonin, ose të kërkoj pëndim të kalahu gjele gjelatë. Diturie është ajo ndërru dhe zërbesimtarë që te ndëgjën një ajet kuranor, ndëgjën një hadith, ndëgjën
zotin i këshin dhe kjo e ndron jetën tënde. Kohën e jetës tënde, ka jetë duke shku, e ndryshon për smiri që kjo është dobije, që kjo është dituria e dobishme për ty. Nëse gjatë tërë vitin ke qenë prezent dhe i ke falë gjithë gjumë, ti ke ndëgju të thëtë më shumë se 53 gjumë, më shumë se 53 ligjërata. Minimumin e saj e morë me 10 minuta këshirë ke ndëgju. Dhe nëse nuk e arritë për këtë muaj, për 12 muaj të ndryshu, asgjë nga vetja jote, për smirë e kanë, dhe asgjë nga jetja jote dhije dhe thëtë se këtë dituri për ty nuk ka qenë e bërë qëqë. E se cilë është një i vetës dhe i shëran problemën e vetëra. Gjana tjere dhe thëtë që neve e kërkomi njetën tonë, është shtëpia, shtëpia dhe gjithë shka që farë kanë në shtëpi. Ajo është fëmijën, familja, pasuria, gjithë shka pra që është në mbulmin e shtëpis, ne e lutim Allahu Dhe Gjelal që të bëkoj shtëpi tona, tjerë dhe reqet, familjeve dhe fëmijëve të së dhe ne presim nga ta që ta mën, dhe thot presim nga ta që t'japim kontribut për brend, për familje, mbretin e ngushtë dhe për gjithë shoqërinë. Po e përmbyllim të thot për të parë, dhe thot bereqetin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem që e kishte ai, po e sillim një rrëfim të cilën transmetohet se Sa'id ibn Selema radiallahu anhu ka qenë sahabi kur pejgamberi ka qenë në Medinë, ka qenë fëmijë i vogël. Dhe kur është rrit, pastaj të thot, është bo plak dhe i ka kalu mbi 90 vite të jetës tij. Të zbardh, është ti nga flokë dhe mjekra gjithë shka. Përveç një pjesë në majët kokës, radiallahu anhu, e ka pasë dhe thotë normal. Flokët e ti, të cilat i ka pasë, dhe nuk e ka ndryshu në gjyren. Sa'id ibn Selem radiallahu anhu pohët pastaj prisë më vonë, dhe një ditë qëtori ti pohët kërështarë. I ka bërë 90 vjetë, të zbardh me mjekër, me flokë, por një pjesë dhe thotë në kokën e ti nuk është zbardh. Ka qenë kureshtarë me ti, që ka bo për njeri, pëse më kërë zbarë kërë pjesë? Atere vetë thët, jesaj, thët, qëpa të ka ndohë, thët, ty kete zbarë, i ke bo mbi 90 vjerë, dhe sot kjo pjesë arena ashtu që shtot nuk ndryshën ku. Thët, vëllaj, kam qenë, thët, i vogël, kur për nga mejrë alejë sëllatu sëlam, dhe thët, ishte në Medinë. Pra do dhe rritë i sahabi, sepse e ka pa, për nga mejrë sëllallahu alejë sëllam. Thot më shtafru për nga mejri sallallahu aleyhi ve sellem, thot dhe më ka pyt për emrin tim si quhën, dhe ka vënë dorën pastaj mbi kokën time, dhe ka thonë Allahu më bari fisaj. Po zot jepi bereqet saj. Dhe thot prej asaj dite, dhe thot në atë moment kur është vendos mbi kokën time, dora për nga mejri sallallahu aleyhi ve sellem që ka qenë ndryshme, dhe gjithë shka që ai ka posedu në qenjën e ti ka qenë e bereqetshme kur ka prejk dora ti, ka zbrit dhe thot bereqet i Zotit, thot kur nuk është ndryshu kë, radi Allah. Na boft, Allahu Dhe Gjelal, nga të pasilat, bereqet i pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, duke e mësu sunetin e ti, duke e praktiku fejm në cilën aji Zotit e sielja, duke e rujt pra me praktikimin e sar, bomi ata inshallah të cilët e meritomi bereqetin për cilët është lutë pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Lutni ju për vetën tuaj, familje, e vlerë dhe për çdo dashamirë që keni që Allahu t'i jep një jetë bereqet, sepse Allahu është ai i cili dëgjon lutjet dhe i përgjigjet atyre.